kanë humbur, sidomos statë të Big Brother 3, që ku janë? Për i kërkon a i dështinë, o i shkete, njërë të humbur. Dhe jo, unë jam e parë njërë falimderi që erdhe, është kënajsi, kjo është edicion i pari Festivali Peshkatarve, dhe javës tjetër jemi në përmete, Festivali Gjysheve. Ne jemi gazetari, mi kolegë, dhe përveç profesioni, është mirë të merimi dhe me gjërat të tjera, sepse gjithmonë a thonë, gazetarë në pirsa, u paguan qeveria, u paguan George Soros, u paguan Precako. Qaroja këtë gjënë. Që ne jemi këtu për të punuar, për të argëtuar njerëzit, dhe veçanisht neve në atakon. Ne që imbajmë gjithë vitin të mbërtyrë para ekranit, me strese, me politikë, me krime, të pak të në gjatë verës, të bëjmë sa gjërat të bukura që të fillojnë të na duan. Duke qenë se u përmend Big Brother, pse nuk e ftuar një artist që ka qenë në Big Brother tek Festivali i Peshkatarëve? Unë me çmimet që kërkon një Big Brotherist, unë ftoj 10 artistë dhe organizoj 3 ditë festival. Ata vazhdojnë të mbeten të shtrenjtë dhe kanë mbetur të varfër. Dhe kjo është qëllim për të treja edicionet e Big Brother. Uroj që banorët e rinj të Big Brother 4 na dëgjojnë, janë më social, më me këmbë në tokë dhe më pak pip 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 ordh. Pak të angrëllit. Kush nga ta ka më shumë? Te 200 e kishim më pak, edhe jemi më produktiv, dhe Big Brother 2 e ende prodhon lek, më beso. Të përqafoj, se kam prezent. Po të leba, shdo, bazo. Qmime kishim e tava, e shku i ke kur në zgarë, ishem prop 30 dolar, një salat e një biftek, kostonin 20. Dhe ja ku jam e dy parodisë të Vlorës, kënaqësi dhe emocion i madh gjithmonë që ju shohim, po sidomos kur ju shohim live, është një emocion tjetër i madh. Si jeni erë? Jemi shumë mirë, frymëzuar totalisht. Mbi 32 vjet që unë jam frymi, nuk po jap një shfaqje në Pogradës. Domethënë e pritëm ftesën e Blend Manes, e pritëm me një kënaqësi absolute, i tham mos e diskuto, do lëm gjithçka dhe do. Ju thatë që në skenë keni shumë kohë pa dalë në Pogradec, po e vizitoni shpesh Pogradecin qoftë edhe për qejf? Si e me ndonë të pse do nga dalje koha të vim dhe në Pogradecin, nuk dalje Vlora. Jo, jo, e vërtet është që në Beari nuk kemi ardhë, nuk vim sepse kemi Vlorën në Mahafër, po në Dimër kemi ardhë, në Pogradecin, në Korë, sepse është qytet që pa tjetër duhet frekuentuar për faktin sepse është një qytet me një klimë shumë interesante, me këtë mikprit, me këta njerës mrekullushum që janë mikpritës edhe janë njerës mrekullushum, po dhe shmimet, dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse erëm tu dhe pytëm disa turisa që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria dhe thanë që shiko, Vlora është shumë e bukur, shumë e mirë, po çmimet i ka të kripura. Ku afrimin e kundërshtoi pak se vërtet ashtu. Jo, nuk them unë thon ata. Dikush kritikoi ata edhe i ulën çmimet ata, edhe të çadra vi blen në Vlorë, kanë filluar po japin çadra falas atje tek ai plazhi publik. Domethënë jemi çik më përpara kështu të avancuar nga këto qytetet e tjera. Atëherë duhet të ardhur në Vlorë pra. Patjetër, patjetër të vini, jeni mirë pritës kënaqësi. Keni realizuar një koncert recital së fundmi, do e përshkruani pak si eksperiencë ishte të realizoni një koncert recital? Ishte një risi, po flasur se bashkë me Afrimin e kemi menduar, kishim një 3-4 vjet që e mendojnë, do bënim një, por e veçanta këti recitali ishte se ishim vetëm ne të dy në skenë, asë një njëri tjetër. Jemi shumë bërzhli qytetit të Vlorës aty të publiku të radhë, të mbrekullushmë, sepse më shumë njërës kishte e përjashtë sa kishte e brënda. Në të aty në salë ne pam lot, edhe lotët tona, për edhe lotët e publiku. Dhe veçanta aty spektakli ishte sepse përveç asaj këta agroni që ishim ne të dy, po ne të dy, po jo vetëm kënduam parodi, ne aktruam, ne moderuam shfaqje, ne kërcyem, ne kënduam këngë të mirëfill, kështu që ishte një shfaqje shumë interesante dhe jam i bindu që do të japim përsëri në shtatorin, besoj, sepse ka shumë kërkesa. Ne dhe e ndjem atë që nuk ishim dy, unë e Afrimi Skin, po ishim të katër. Ju pa dyshim jeni ikona e humorit shqiptar dhe gjithmonë do mbajni mend për gjithë karrierën tuaj suksesshme, po si jeshini sot ju realitetin, humorin aktual që për zhvillohet në Shqipëri? Është një zhandrë që me thënë të vërtetën të gjithë e duon. Edhe unë përshikoj që tani, kuptoj, Avangard tani është Top Channel i kuptojt në humor, me portokallin, po pa tjetër. Me shumë dignitet, me artist të mbrekullushëm të të shëhon edhe. Ata janë bërë pikë referimi tërë, juna që nuk qytetet e tjera nuk e livrojnë këtë zhandrë kaj të bukur si varjetë e kështu. Publiku atë do, serviria. Vini re një diferencë ose një ndryshim nga koha e dikurshme kur ju keni interpretuar, kur keni qenë të katërt me kohën tani, përsa i përket humorit apo përsa i përket këtij zhanri? Shiko, natyrisht sistemi i atëhershëm ishte hermetik, kishte censurën e këto dhe ishte pak e vështirë për të bërë humor, po gjithsesi prapë ne bënim humor në atë kohë. Dhe kemi bërë humor të shëndosh, humor me moral, humor me mesazhe për të transmetuar dhe duke qenë të brumosur me këto bindje,
ne edhe sot vazhdojmë të bëjmë materiale të cilat transmetojnë mesazhe për spektatorin. Kështu që shikoj veten e tij atje. Çfarë këndon Afrimi Agroni? O sa miqë, o ju lumtë goja. Kjo është gjithë sekreti jon, domethënë që atë që çfarë i dhëm publikut, ku e shikon veten publiku. Edhe kjo është ndoshta merita dhe sekreti i parodistave të Vlorës që e kanë rezistuar. Festivali Peshkatarve në Pogradec ka mbledhur peshkatar nga disa zona të Shqipërisë, nga Shkodra, nga Prespa, dhe unë konkretisht kam një peshkatar këtu nga Prespa, i cili quhet Koço. Koço? Koço Trajqe. Sa vite ke që merresh me peshkim? Unë kam rreth 44 vjet në peshkim. Këtu bashkohen peshkatarët e të tërëve, është një gjë shumë e bukur, edhe këto festivale duhet të organizohen për erë, domethënë. A ka kështu rivalitet mes peshkatarëve të zonave të ndryshme apo jo? Rivalitet ka se me Shkodrën e tërë konkurenca është e madhe, domethënë. Edhe është gjë e bukur kjo. Kush mban rekordin për shembull? Rekordin e mban Prespa me krapin, jo se jemi nga Prespa e tal dojmë Prespën. Po është peshki domethënë cilësor dhe peshki i mirë domethënë, e sidomos krapi. Cilat janë sfidat që ju si peshkatar hasni? Është gjë e bukur domethënë në momentin që e ze peshkun që e gjuan, po pasaj kur vjen puna për të tregituar, për të shitur, mendoj tash ku do ta çojmë aty në ngelet ajo. E kemi larg tregun, të vesh në ta çosh në Korçë. Vetëm rruga kushton 7000 lekë. Mos e zem peshkatar, pastaj kanë vështirësi karburanti, tërgjerët i paguajnë. Deri sot nuk kemi patur mbështetje, nuk kemi një godin peshkimi. Kërkojmë ndihmës nga shteti, na ndihmojnë një çik peshkatar. Kush ka peshk më të mirë, liçeni Shkodrës apo liçeni Pogradecit? Normal që Korani është një peshk i sa i vjetër dhe i veçantë, por edhe kodë nuk rimas. Pasi për një kry krapit janë dhënë 4 dylim tokë. Keni rivalitet ju me zonave për peshkim? Nuk keni asnjë lloj rivalitetit me zonave për peshkim, as në mjet peshkatarëve, por kena ajo rivaliteti ju është me të lishmen, me të palishmen. Për shembull konkretisht? Ata si gjujnë palishëm, janë rivalt atyre që gjujnë të lishëm. Ata do me të më prishin tregun? Normalisht.